që në pjesën e dytë të emisionit, jemi rikthyer tashmë pas publicitetit në studio, do të flasim për karakteristikat e shqiptarëve, por të parë nga syt e një angleze. Në fakt, është Alice Taylor, është një angleze që jeton tashmë prej 2 vitesh në Tiranë, do të na thotë për një artikull që ka shkruar për karakteristikat e shqiptarëve. Alice Taylor, mirë se erdhe. Hello, Pasdites. Ne në fakt do kemi ndihmën e një përkthyesit teksa ti po flet në gjuhën tënde dhe do flasim pak a shumë për karakteristikat e shqiptarëve, po fillimisht doja të dija si ke përfunduar në Shqipëri. How did I come in Albania? Well, I came for a 3-day holiday. Erdha për qëndruar vetëm 3 ditë pushimet, për qejf, pasi pash në internet dhe po kërkoja një vend ku doja të shkoja dhe pas 3 ditësh vendosa që ishte një vend interesant dhe doja të kaloja më shumë kohë aty. Ndaj rezervova edhe 3 javë të tjera dhe pas 3 javësh vendosa që doja të vija të jetoja këtu. Ndaj u largova për 2 javë, mora me vete përsëri macën dhe gjithçka që kisha. Kjo ndodhi para 2 vjetësh e gjysmë. Tani kam një partner këtu dhe një vajzë 9 muajshe që është shqiptare dhe nuk do doja të jetoja në asnjë vend tjetër. Pra ti, bashorti yt është shqiptar, ti po qëndron prej disa vitesh në Shqipëri. Rikthehemi në ato ditët e para që ti ke ardhur në Shqipëri. Cilat ishin vështirësitë që ti pate si fillim? My first difficulties, I don't think I had any difficulties. Nuk besoj që pata vështirësi kur erdha këtu. U befasova për mirë nga ato që zbulova. Kur erdha këtu, rezervova biletën dhe pas 12 orësh u gjenda në Tiranë. Gjithçka që zbulova ishte një surprizë e këndshme, pasi përshtypja e parë ishte që njerëzit janë miqësor dhe ambienti është shumë ngjyrësh i larmishëm. Është për një angleze e lehtë të qëndrojë në Tiranë? E lehtë. Is it easy? Easy. I think the hardest thing Mendoj se vështirësia më e madhe është gjuha, ka qenë vërtet e vështirë, nuk e flas fort mirë shqipen, por jam dhe tip i ndrojtur dhe nuk e flas dot. Ju flisni edhe shpejt. Nuk jam anglezja tipike, jam larguar nga Anglia para 12 vjetësh. Ndaj jam mësuar të përshtatem me kultura dhe me vende të reja. Për mua nuk ishte fort e vështirë. U ndjeva dhe vazhdoj të ndjem si në shtëpinë time në Shqipëri. Super. Ka disa gjëra që të shqetësojnë dhe disa gjëra që nuk të shqetësojnë. Më pas do ta shohim edhe nga shkrimi që ti ke bërë. Po më thuaj disa që të pëlqejnë dhe që nuk të pëlqejnë në Shqipëri. Things I do like. I like everything. I like the weather. Tu më pëlqen gjithçka, moti, njerëzit, ushqimi, kultura, historia, periferia, gjërat që nuk më pëlqejnë. Ka shumë gjëra që nuk më pëlqejnë. Si për shembull tek artikulli që ka shkruar nuk janë gjëra që nuk më pëlqejnë, janë vëzhgimet mia. Do them që ato që nuk janë specifike vetëm për Shqipërinë, por çdo vend ka gjëra jo të pëlqyera. Ndaj do ta përgjithsoj sepse nuk janë tipike shqiptare. S'do ishte e vërtet. Le të nisim nga zakonet që ti ke përmendur në artikullin ton. Janë 14 nëse zgabohem, po do fillojmë nga e para. Gjithmonë merr një shqiptar me vete nëse do të mbarosh punë në zyrat e shtetit, të zgjidhësh ndonjë problem ligjor ose kur shkon në post. Më është dashur të bëj shumë gjëra gjatë qëndrimit tim këtu, të shkoj në post, te mjeku, të mundohem të regjistroj makinën për nëse shkoj është gjithmonë një katastrofë, por nëse merr një shqiptar me vete është mirë. Mendoj se kjo është një traditë shqiptare. Zakonisht me partnerin tim përfundojmë në të bërtitura dhe personi tjetër bën të njëjtën gjë dhe gjërat zgjidhen. Mendoj se keni një mënyrë tuaj për të zgjidhur gjërat që është më efikase se sa jona. Gjithmonë duhet marr një shqiptar me vete. Atëherë, e dyta, përgatitu të dëgjosh komente si: "U, që ke shëndoshur, i kishe më mirë ashtu flokët, si e sëmur më dukesh."
Yes, so I had my daughter in June Po, last year. vajzën time kam lindur vjet në qershor dhe kur je me bebe nuk të shkon me njerë në vend barku. Duhet pak kohë. E nxirja për shëtitje dhe kisha akoma pak bark. Një grua në dyqan erdhi më kapi nga barku dhe më tha që nga akoma pak e shëndosh. Të me rova. Një grua tjetër më pyeti ti s'ke lindur akoma, më vinte për të qarë. Ne anglezët nuk i shprehim gjëra të tilla, i mendojmë por nuk i themi. Por nuk është kritik. Sepse shqiptarët janë të sinqertë, ta thonë nëse ka një problem me ty, nëse dukesh keq, nëse Shem një tjetër, mos u lot të mbash radh, vëri në punë bryla, tregoj vendosur dhe bëj sikur nuk i shet të tjerët që janë aty, vetëm kështu mund t'ja dalësh. Oh yes, so being British we queue for everything. Po, duke qenë anglez ne mbajmë radh për çdo gjë, për të ashensori, për të autobusi. Ne anglezët njihemi për mbajtjen e radhjes, por nëse je shqiptar vdes duke pritur. Shkoja në post me vjerrën time dhe prisnim në radhë. Ajoj, e çante rrugën me bryla. And we were first in the queue. You don't queue as much. Ju nuk mbani shumë radhë. Edhe në supermarket njerëzit ta zën radhën, është një veprim normal këtu, mendoj. E vërtet, mirë, është një tjetër që thua për kafën, bëni kujdes me kafën, këshilla ime është ta pini ngadalë dhe jo me shpejtësi, sepse mund të filloni të dridheni dhe mos jeni në gjendje të përfundoni dot një fjali. Now, if you've ever drunk coffee in the UK, it costs you about €5, £5. Do pini një kafe në kushton shumë shtrenjtë dhe nuk është gjë, dhe në shumë vende të tjera të Evropës nuk është kafja e mirë, por në Shqipëri është fantastike dhe është për shumë e fortë. Po të pi më shumë se sa një kafe, filloj të dridhem me një herë. Pra keni kujdes me kafen. Kjo është këshilla. Po bëni kujdes, 1 ose 2 mjaftojnë, sepse nuk është si kafe angleze. Të marrësh pak nga jashtë vendit është si rulet ruse, pra postat. Okay, so for example, if I order Për shembull, nëse porosis 5 gjëra në internet ose porosis një palk puc, njëra nuk vjen fare, njëra vjen me një vit vonesë, njëra më vjen në adresën e shtëpisë, 2 të tjera vinë në zyrën postare dhe do më duhet të paguaj €15 për t'i marrë. Nuk ka një rregull të qartë, por kështu ndodh. Ndaj mundohem të mos porosis gjëra online që janë të shtrenjta ose që më duhen vërtet, sepse nuk ju vin asnjëherë. Në fakt e vërtet postat duhen sistemuar pak, kështu që ishte mirë edhe thirrja që bëre. Mirë, patjetër nuk mund të mungonte ushqimi. Ushqimi, po do fillojmë fillimisht para se shkojmë tek ushqimi, do shkojmë tek rakia, tek pijet. Ti ke thënë që nëse del për kafën e mëngjesit dhe sheh njerëz duke pirë kafe dhe një pije transparente si ujë në gota të vogla, dije se nuk është ujë, sepse është raki. It's socially acceptable to drink raki for breakfast. Pranohet gjerësisht nga shoqëria që të pihet kafe në mëngjes. Ju keni tjetër kulturë të pirit këtu. Në Angli nuk pihet alkool që në mëngjes, pasi njerëzit mendojnë që do pini gjithë ditën e do dehen. Por këtu ndryshon. Shoh shumë njerëz që e pinë një gotë raki në mëngjes. Sot shkova në farmaci dhe të kërkoja dezinfektues duarsh për shkak të koronavirusit, dhe farmacistja më tha që mund të përdorja raki dhe unë qesha. No, I'm being serious. Dhe thash, ajo më tha që jo, kam seriozisht. Pastaj pastrova duart me raki dhe vija erë si alkoolizuar, por me sa duket funksionon. Në fakt rakia duket sikur është në çdo vend të Shqipërisë për të dezinfektuar, kështu që edhe mund ta përdorësh. Yes, and apparently it's good for everything, whether you're happy, sad, depressed. Për çdo gjë. Kur jeni të lumtur, të mërzitur, të sëmur, për dhimbje dhëmbi, për dhimbje koke, rakia është zgjidhja. Në çdo aspekt. Mirë, siç thash, do kalojmë tek ushqimi, siç është buka dhe djathi. Buka dhe djathi është jeta. Like you eat cheese for breakfast. Ju hani djath për mëngjes. 1 ose 2 lloje.
duke qenë se kam udhëtuar shpesh në Shqipëri dhe mëngjesin e konsumoj nëpër hotele, sjellin nga 2-3 lloje djathi. Edhe në Angli konsumojmë djath, po jo nga 2-3 feta djath. Por është e përzierë në recetën e ushqimit, kurse shqiptarëve pëlqen shumë djathi. Kemi 4 apo 5 lloje djathesh në frigorifer dhe buka. Dhe mua më pëlqen buka, është e mrekullueshme, por ju e konsumoni shumë. Është gjë e mirë. Por partneri im që është shqiptar, për shembull, sa herë që bëjmë makarona, thotë po si ha dot se s'ka bukë, ose kur kemi picë ose byrek. Ai vazhdon të kërkoj bukë, e pyes po si ha byrek me bukë, kështu që dikush më ka thënë që ka një lloj buke në Elbasan. Bread and bread. Yes. Okej, kemi një tjetër që është të merresh vesh me njerëzit në rrugë, është si mbijetesa e më të fortit. Pra komunikimi. Vazhdojmë me komunikimin tani. Kush fiton më i miri, më i forti? Yes, so I mean, one of the first things that I noticed when I came Një nga gjërat që bura re kur erdha këtu, këtë koment e shoh goxha shpesh. when there's the green man at the crossing for the road, Kur hapet semafori i and I yeshil, say to them, the green man doesn't mean it's safe to go, it means it's safe to run. shenja e yeshile nuk do të thotë që mund të kalojmë, po mund të vrapojmë. It doesn't mean the cars stop, it means they Nuk do të thotë që makina do ndaloj, do të thotë që mund t'ju japi një mundësi ta kaloni rrugën. E njëjta gjë vlen për tabelat e ndalimit ose për Sinjalistika ishte edhe të mos diçka tjetër që ti ke parkuar. Nëse jeton në blok, kalojmë në blok tani tek lagjet ose e frekuenton këtë zonë të Tiranës, do të kuptosh shumë shpejt që aty shenj të njëjtit lloj njerëzish. So I go for coffee every morning with my daughter and we Del çdo mëngjes për kafe me ti me bi, ulemi dhe shikojmë gjithë ata që kalojnë, shoh të njëjtët njerëz. Nuk dua të krijoj stereotip. Këtë kam thënë më shumë në formë shakaje. Shikoj grupe burrash me bereta si komunist që vinë vërdall. Janë një 2 klinika private afër shtëpisë time. Shikoj gjithmonë në këta grupat e meshkujve italian që kanë bërë implant mbjellje flokësh me fash në kokë dhe me syze dielli, vetëm pak gjakën. Shikon ato me stil Instagrami, vajza të reja dhe moderne që bëjnë që pozojnë gjithë kohës për Instagramit, që bëjnë nga qindra foto. Dhe njerëz që duken si kriminal që ngasin makina të mëdha të zeza me xhama të zinj, dëgohet në sfond muzikë rap shqiptare. Ke frikë nga këto lloj njerëzish kur ishe? Jo, nuk I kam frikë. Më pëlqen t'i shoh. Nuk jam kriminale ndaj s'kam se ta vres mendjen. Kam frikë nga mënyra se si e ngasin makinën ndonjëherë. Kalojmë patjetër tek stereotipet që ti thua janë gallat fare, I ke thënë kështu. Bëu gati të përgjigjesh pyetjeve. Nga vjen, je martuar me shqiptar, pse je këtu, të pëlqen Shqipëria e kështu me radhë. You like Albania? Mendoj se duhet të printoj një copë letër me përgjigje dhe t'ja jap dhe më thon, jetojnë këtu dhe njerëzit habiten shumë, nga jeti. Pse jeton në Shqipëri? Çfarë të pëlqen më shumë? Është një listë e përcaktuar me pyetje, por më pëlqen. Njerëzit janë kurështar dhe njerëzit e çmojnë faktin që kam zgjedhur të jetoj këtu dhe janë krenar për njerëz që e duan Shqipërinë dhe duan të jetojnë këtu. Mendoj se ka shumë. Mendoj se njerëzit që dëgjojnë për ata që duhet shkojnë në Amerikë dhe në Angli shtojnë krenarin kur dëgjojnë që ka njerëz të huaj që duan të jetojnë këtu. E vërtet, shumë e vërtet. Kalojmë pak tek debatet. Debatet shqiptaret janë të shpeshta, sidomos kur nuk të lënë të paguash.
Edhe kur nxora këtë artikull me këtë pikë në të, ku them që shqiptarët preferojnë të debatojnë, njerëzit komentonin të posti dhe thoshin po është e vërtet, po nuk jam shumë dakord të tjera si këto. Dhe I them që praktikisht ti po pohon aty që po them unë. Shqiptarëve ju pëlqen të debatojnë. Nuk do të thotë që janë apo nuk janë dakord, por bëjnë diskutime të nxehta. Mund të jetë për gjithçka, qoftë kjo për bukë apo për politikë. Situatat nxehen shumë dhe ju pëlqen të debatojnë. Patjetër, debatet janë kudo në Shqipëri, kjo është e vërtetë dhe pas ke kapur edhe këtë element. Mirë, këto ishin disa nga gjërat që ti ke thënë në artikullin tënd. Tani do kaloj pak tek eksperjenca jote personale për sa I përket njohjes të para që pate me partnerin tënd. Si ka qenë kjo njohje? Si është afruar me ty në mënyrë shqiptare apo është përshtatur kulturës tënde? Kur erdha për herë të parë këtu jetoja me një shoqe, ndanim bashkë shtëpinë dhe shoku I saj ishte shok me partnerin tim dhe më tha që duhet të dilja një natë me ata për të pirë diçka, pasi shoku I saj kishte ditëlindjen, aso kohë nuk e kuptoja, por kishin organizuar një plan mes tyre për të më njohur me partnerin tim aktual, por kur u njohëm, shkëmbye me një herë numrat, shkuam mirë dhe u lidhëm para planit të atyre. Unë jam shumë e gjatë, 1,80 ndërsa I është 2 metra. Pash vërdall dhe pashi nuk ishte shumë njerëz gjatë vërdall, ndaj vendosa për atë. Një pikë tjetër që për punën e gjatësisë, nuk e di në artikullin tënd, nuk e ke futur. Nuk mendoj që shqiptarët janë të shkurtër, po thjesht jam unë gjigande. I me biesh 9 muajsh edhe është 80 cm. Ne jemi tepër të gjatë, ju jeni normal. Alice, më thuaj pak, je lumtur në Shqipëri, të pëlqen të rrisësh fëmijët tu këtu në Shqipëri? Your children here. Në Në çdo vend ka vështirësitë e veta. Por të njëjtat vështirësi kam pasur dhe në Angli ose në vende të tjera. Njerëzit në Shqipëri mendojnë shpesh që Evropa është e mrekullueshme për të jetuar, është e lehtë, pasi atje janë gjërat më të lehta. Mund të jetë ndryshe. Në Angli themi që bari nga ana tjetër nuk është gjithmonë më I gjelbër. Nuk e imagjinoj do të jetoj në asnjë vend tjetër, por sigurisht që ka vështirësitë e veta. Por do ta sqarohesha njësoj me disa gjëra edhe po të jetoja në Angli, duhet përshtateni me vendin ku jetoni. E di që duke jetuar këtu jam e privilegjuar në një farë mënyre për shkak të pasaportës, arsimimit tim, I kam disa avantazhe dhe mundohem nuk di si ta shpjegoj. Mundohem mos abuzoj me këtë shumë. Mundohem që të kthej një pjesë sa herë që mundem. Këtë gjë e bëj me blogun tim, nuk përfitoj të ardhura financiare prej tij, por e bëj sepse më pëlqen të jetoj në këtë vend. Çfarë të mungon nga Anglia? Asgjë. Është një dyqan që më pëlqen shumë në Angli dhe mundohem të bind shoqet e mia që të më sjellin gjëra që ato. Jam larguar nga Anglia para 13 vjetësh, kam jetuar në Maltë për 10 vjet, kam jetuar pak në Çipër dhe tani jam në Shqipëri. Nuk më mungon asgjë nga Anglia, në të vërtetë. Në një nga intervistat e mia të para kam thënë që nëse Anglia do ishte ngjyrë, do ishte ngri, ndërsa nëse do ishte Shqipëria ngjyrë, do ishte portokalli e ndezur. Më pëlqen kaosi që ka Shqipëria. Për mua Anglia nuk ka këtë lloj interesimi, nuk ma zgjon si interes, nuk e di nëse u sqarova. Po, patjetër, e ke sqaruar edhe me ngjyra që përdore për 2 shtetet, ndërkohë që ti the që është një vend I mirë për fëmijët e tu, po çfarë do ndryshoje ti tek Shqipëria? Jo vetëm tek zakonet, në përgjithësi. Ç'do të ndryshoja? Nuk do të ndryshoja asgjë për veten time, sepse siç e thash, më pëlqejnë privilegjet që kam këtu dhe nuk janë të pak.
would be good for them. Do doja që njerëzit ndryshonin ato që ju bëjnë mirë, problemet e punësimit, problemet e arsimimit, të shëndetësisë, të pagave, me kushtet e jetesës, sidomos jashtë Tiranës. Në disa zona do doja që njerëzit të ndryshonin ato që ua përmirësojnë jetën. Nuk jam shqiptare, nuk kam ardhur të ndryshoj vendin tuaj këtu. Do doja që njerëzit ndryshonin nevojat e tyre. Ndërkohë, për ta përmbyllur këtë intervistë, unë do doja të të pyesja, ishe pjesë e protestës së 8 marsit, Alice, përse ky vendim, çfarë pretendoje? Yes. So, for me, it was 8th of March is normally a celebration. Për mua 8 marsi zakonisht është fest. There were 8 women murdered this year in Albania. Por këtë vit u vranë 8 gra në Shqipëri. It was a similar story last year. Edhe vjet ishte një histori e ngjashme, edhe par vjet, edhe një vit para atij. Askush nuk i merr parasysh abuzimin verbal, sulmin. Ky është realiteti im sepse jetoj këtu, nuk më intereson se ç'ndodh jashtë. Për mua nuk ishte ditë feste, më shqetëson që i me bi ose bia e kujtdo tjetër mund të abuzohet në një farë mënyre. Më pëlqeu që dje kishte më shumë femra se sa një vit më parë. Nuk mendoj se këto protesta do ta ndryshojnë botën, por mendoj që është e rëndësishme që të bëhen këto deklarata publike, dhe ndërkohë që numri pjesëmarrësve rritet edhe ndërgjegjësimi. Më pëlqen të marr pjesë në protesta dhe dua t'i mësoj si me bie që nuk duhet ketë frikë t'i dalë për zot besimeve të veta. Dhe ke bërë shumë mirë, në fakt unë të komplimentoj edhe për artikullin që ke shkruar dhe për pjesëmarrjen tënde në protest. Alice, të falenderoj vërtet nga zemra. Dhe do të shihemi tashmë ti je një qytetare e Tiranës dhe patjetër do të dëgjojmë zërin tënd, besoj, apo jo? Thank you very much. Faleminderit shumë. Thank you. Shkojmë në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak.